Se kjo skemë është, nuk është një gjë e bukur, po tani. Po se s'është një gjë e bukur pra. E pra, po s'është një gjë e bukur as për Jam të Po, dakord. a, Stenaldo, Po, aman. po, Stenaldo. Qa po thua, Stenaldo, Jam aman. dakord. Inat më vjen, inat më vjen që Po ne qa duhet po të bjem në thua këtë me nivel. talat në këtë- zezat Po, si kanë Stenaldo. bo këtu e më thuti nuk është gjë e bukur, a je në terezi? Po, E po, e pra po tani, ti drejt unë drejt nga ana tjetër, lëm ç'do bëjmë kështu Jo që pra, kemi nisur brenda është e juve. drejta ajo që thesh parë, lem me kaq, basta e burr. Basta e burr. E lëm me kaq. Do e marrim deri prime se me këtë histori Po, do a dalim shumë e prime. drejtë si t'ju Po, dalë Stenaldo, surrati atyre. Ne këtë histori nuk e dum për prime. Unë e di se për çfarë duam, se Pikërisht vetë pra, kam thënë. ne e duam i çjerr fytyrën, ju çjerr fytyra. Po? Thot Miri mu ti ke shitur gjën më të rëndësishme në shtëpi. O Stenaldo, pikërisht pra, prandaj mos me ul në nivelin e atyre, ne i vërtetojmë atyre që kaq ishte vllai. Sa me ju dal fytyra, ne nuk dum prime, ne dum drejtësinë. Ne dum me ju dal juve hipokrizia dhe mashtrimet në dritë. Gjë që doli. Basta tash i basta. Ore loja e tyre është se më di. O Mateo, unë ju jap iluzionin nga i herë njerëzve me menu se unë po ju atë dëgjoj fjalën, Po shumë mirë e ke po bë. kur nuk e bëj. Po ju e ke bë Kaq, shumë mirë. Është momenti, le të ndihesh ti i rëndësishëm. Unë kisha Nuk e dashur, bëj. kisha më Mu shumë erdhën e besim, më thanë, Juela po del shumë keq nga kjo situatë, Po, se po, ato keq shumë ke duan dalë. me shpëtu malin Lëre, mos e dhe jo kyre. ty. Edhe i thashë, di si ja puna Ja. mirë, do t'i mbledhun të tre tani, o Po, Stenaldo, Brikena, kur ta ka erdha thënë? unë jashtë këtu, Po Juela, po pse të futet zizat nga ato, me se më çmene fare, ti duhet në ardh neve tash me akuzat e atyre. Bollore. Sa ti flirton dhe nga ata tash? Unë them e lem këtu. Unë ato e thash, me që që ka puna kështu, atëherë ti një gjë Krisin në këtë gjë. Po çka muhabeti? Shi, o Stenaldo, ke shumë gabim. Jo, më vjen inat sepse unë nuk kam bërë asnjë gjë që ti të mos kesh besim këtu brenda. Asnjë lloj gjëje, Po përkundër. nuk më ke bërë gjë, mor Stenaldo. Po pse influencohesh nga llafet atyre pra? Që Unë ko- jam personi që nënvletësohem kur ti e bën. Sepse nuk më lajmërut para. Zoti ma, po dhe mua s'më thanë përpara ta marrë mirë, edhe mua më mbrapa më thanë. Mbasi e kishin menduar, çfarë ti bëjnë që e mendoj mali, se nuk merret ta. Mirë, e vini ju mendova të se dy me bëra. njëri tjetrin, kaq. Kush? Unë them e kemi lanë si muhabet, kjo thotë, unë s'kam ndërmend ta vazhdoj. Gjejmë atë, ta gjejmë atë malin. Po pra duhet me gjet malin me sjell këtu. Malius! E ke gabim o Stenaldo, lëre, lëre se ndoshta do me bo pjesën e lojës vet ai. Çfarë do Jo, bëj kur më dalin mbaroj themi, punë? Po pra mali do i ketë marrë informata tash nga Krisi, do i ketë thënë Krisi të gjitha çka ka për të thënë. Po. E mi që ja ka thënë malit, s'ka nevojë të më thotë edhe mua. Pra ne po them, s'do rrim Mua tash. ma tha e çka kishe për të thënë. Në tre fjalë. Kristi, po. 30 sekonda më bet. A e kupton Greta do me marr meritat e si Ore, e kupton ti ç'a Wow, wow, bën? më çmeni kjo Juela, o Stenaldo. Nuk kam çfarë bëj plako. Po Juela, nuk e nevojë të justifikohesh këtë nefme, se na çmene. Publiku të shef, publiku të vlerëson. No, ragazzi, incredibile. Ti, unë po ta them edhe një herë, ti ku ta gjesh, ku ta gjesh që të vinë Po të mu më vjen tjerët keq, të sepse më sulmojnë duket sikur për të gjë lodh që ajo ti gjëja, ke të po, këtu drejtë. për të sulmuar O, ke ardhur. Mateo, Të, Mateo. shiko, ti mendon me Stenaldën që unë jam një person se jam e ndjeshme, jam e dobët. E Jo, kuptoj, ju e kush merrni e ka për thënë, me? dobësi Kur këtë se gjë. mendojmë ashtu? Aho, Nuk duhet ta merrni prandaj për Nuk e dobësi. mendojmë ashtu. Po, Ju e pra. merrni për dobësi. Po, Jo, prandaj rri me ty, unë the dobët apo mendoj gjithë këqija. Kur jo? Hajde, Ajo nuk e Vera, bën njeriu e dobët, ajo e bën njeriu njeri. E bën njeri. Po njerëzi liku këtu brenda është një pikë që shfrytëzohet. Jo, Edhe këtu ne e bëjnë dim. lojtarët se s'kan njerëzillik. Po, Edhe prandaj ju po ngel them. me bo loj. Kur E. s'kan njerëzillik, ju ngel me bo loj. Edhe lëri. Kaq. Drejt që ti marr lëri. Vazhdojnë hesapin e tyre, siç kanë qejf ta bëjnë. Ju dalë fytyra Unë në çfarë ti bëj që shesh. vihesh në siklet edhe Të vihesh në vi, ta pozitë, më vjen thonë keq. versionin t'ju amajt, ta thojnë versionin ashtu si që është. Do me dun me marr meritat ato, se unë jam kjo që jam. Merri meritat, e ke për ta pa, ka për dal skandal, ka Qa lloj për dal meritash do shumë marrim keq. me ti? Qa Ka për meritash do dal marrim? shumë keq. E di kur mund ta thoj ajo atë gjë, në qoftë se a realizu ajo gjë që deshti ajo. Po Po pse nuk na është vërtet neve realizu, se mora vesh? dhe kur nuk Po, Juela, realizohet, po ti kujt nuk po i mund ta vërtet Lëre neve ta thuash. nxjerrë gjën e saj. Po, pra kujt po i vërtet, pa kuptoj nuk. Le ta nxjerrë. Vetëm, po flas me veten time, a Jo, ka s'ka mundësi gjë flas fol sa vetëm? duash, Ashtu, sa po. duash ti fol. Grazie. Me ne fol, se në rregull je, vërtit si të kesh qejf, nxirre inatin tënd. Jo, mor, unë s'kam as pik inati, unë për biles ma shumë inat kisha, po unë s'kam, nuk jam i tip që kam inat. E, po Unë e si di. maj inatin kujt. S'kam nevojë fjalë t'i ta maj quajnë? inatin kujt. Shpreh e gjën tënde, si ta ndjesh deri në fund. Po Shpreh, po e thuaj. shpreh, more, po e Mirë shpreh. Kjo kaq fjalë di me fol, nuk di ma shumë. Di flasësh sa të dush ti. Si di me shkujt këngë, jo si di ke me fol. Fatkeqësisht italisht do t'u shpjegosha shumë ma mirë. Se ja postë, mos e vrit. Italisht e frëngjisht po, e anglisht, ama shqip e kam pak vështirë. Ulë se nalë, se ty kish kallë. Po merremi vesh, s'ka problem se shqipja është pak të një thu troq. E kuptoj ke gjanat kështu, pam. Po Juela, ato kanë ikur, i ka ikur loja i është fundosur. Dun me mësu ata mu, jo po kemi bo ne, po pra ke bo ti. E mi, aty e ka dalë loja mbrapsht, ata kanë dalë gjithë blok. Jo po ti e din, jo po ça di unë. Kjo ideja që ne kemi Ti ça di, jo ça di unë. Ça do me dit, pretendon me dit. Sikur t'i kishte realizu loja atyre, a do të kishin thënë atë shiko, ne ta bom, bravo, shife re pre. Ne ta, atëherë po ka sens, thu unë po marr meritat e mia se ta, ta kam mësu unë. Po ti ke bo sikur je tu mësu, unë kam bo sikur po të dëgjoj, Edhe kam bo sikur kam dashtu. Unë do të them vetëm dy gjëra. Një e para këtu brenda nominimit nuk është. Kjo është konfuzioni, që këta mendojnë se dinë ma shumë. Po pikërisht pra, po kjo është ideja, këtë do rrujmë bashkë. Tashi, ty të doli kartë tjetër, ke Gretën, bie e Gretës, mashtruese. Po le mor se unë bëj ça du. Jo mor ça dush bëj, po në fakt, në fakt ajo vërtet ta ka bërë borxh. Po ta ndjesh. Po ça, po ha pra, mos thash ça të bësh. Po normal se asht pjesa e vet mu fut në lojë. Asaj Kristi ja ka thënë. Edhe ti nxirre fytyrën, ëh. Kristi ka javë, ta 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 ka kujtu Kristi se unë të nesërmen do bëj ça thot Kristi. Po shumë mos i bjer se po është në hije më kollaj del nga shtëpia. Atë punë e ka menu dhe me Stenaldo. Atë punë ka menu edhe me me Malin. Po kjo është pra ideja që ai ta menonte, ne këtë doshim. Pas kam nevojën për dashuri çka këtu mrena. Pse s'vjen Kristi të më kapi mua për pse s'vjen Kristi të më kapi mua ose dhe Mateon. Kam kam dashurit jashtë unë, jo këtu. Për ta ngacmu. Ai më do mu jashtë. Ku kam nevojë unë aman. Pse s'vjen? Pse s'vjen të thotë Kështu si jam që nesër dal se kam problem. Po nuk nxjerr njeri më, mos kemi. Fare, zero. E, Juel. Aha, si gjë nuk pret njeri nga kjo anë. Ti, shiko, Shiki tjetër. Qasjen.